Policia e Kosovës është institucioni i cili ka kaluar me sukses të gjitha sfidat e vitit të kaluar. Tha ministri i punëve të brendshme Skënder Hyseni në takimin e fund vitit me zyrtarët e policisë. Pikrisht policia e Kosovës, e prarët, udhëhecësit e policisë të Kosovës që kanë bërë dhe po bëjnë veprime që të sigurohen që të mos lejojnë ndonjë individ që të sfidojnë imazhin e shkëlqyer të policisë të Kosovës. Nuk është vlerësim vetëm i Skënder Hysenit, i ministrit brendshëm, për shkallën e lartë, përgjegjësisë dhe të profesionalizmit të policisë të Kosovës, është vlerësim i institucionëve ndërkombëtare vëzhguese të policive të ndryshme, dhe unë do të zëngoj vetëm vlerësimin e Transparency International, që e cilësoj policinë e Kosovës si policinë më të besueshme dhe më profesionale. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës Shpend Magjuni ndërkaq tha se institucioni të cilin ai e drejton është njëri ndër institucionet më të besueshme në vend. Policia e Kosovës me radhë është duke u vlerësuar si një ndër institucionet më kredibile në vend, falë punës dhe përkushtimit të gjithë pjesëtarëve të saj. Prandaj jemi shumë të kënaqur që edhe në këtë vit kemi arritur të mbajmë ritmin rezultateve, ndërsa në disa fusha kemi shënuar edhe progres dhe suksese evidente. Me të vërtetë ndihemi krenar, sepse kemi fatin të punojmë me një profesion kaq fisnik dhe është nderë për secilin zyrtar policor të shërbej në mbrojtjen e sigurisë dhe rendit për shtetin tonë. Ne jemi gjithashtu të vetëdijshëm se detyra jonë ka përgjegjësi dhe mbi të gjitha dhe sakrificë. Policisë së Kosovës është i besuar një mision që po ashtu bartë rreziqe në vete. Zyrtarët policorë sfidohen çdo ditë në teren dhe secili nga ne e di se sa e dhimbshme është kur kolegët tanë lëndohen apo edhe më keq humbin jetën gjatë kryerjes së detyrës. Policia e Kosovës edhe këtë vit shpërndau mirënjohje dhe falënderime për rreshtër Toger e policë. Mirënjohje u ndan edhe për gazetar për pasqyrim të drejtë dhe profesional të aktiviteteve policore përmes të cilave, siç u nënvizua, ka ndikuar në ngritjen e nivelit të sigurisë në vend. 21 fitore Ademi.